Një varg peshkimi është përmbysur nga dalgët e detit në Velipoj dhe moti i përkeqësuar. Si shkak i kësaj ngjarje, shtetasi Altin Leshaj, 34 vjeç, ka humbur jetën. 34 vjeçari, trupi i të cilit ende nuk është gjendur, bashkë me një shok të tij, 24 vjeçarin Igor Cera, janë futur në derdhje të punës me varg për të peshkuar, por erët e forta kanë përmbysur barkën e tyre. 34 vjeçari Leshaj është përpirë nga dalgë duke mos arritur që të shpëtoj, dërsa shoku i ti, 24 vjeçari Igor Cera, ka arritur që të dalë në breg. Në vendngjarje ndodhen forcat e policisë, po ashtu edhe grupet e shpëtimit në kërkim të trupit të pajetë të Altin Leshaj, baba i Igor Cerës, që arriti të shpëtonde rrëfen këtë ngjarje dhe momentet e tmerri. E ka pështu zote, a anis në adem i shokt vetin, ka ora 8 e gjys, ka një mana, ka puni ojti, ka kap dalka, ai să zici, dar mă cam po, dar un cam am cratieta, im cratieta, cam et, dan zot, im cratieta, mă un pratieta, nu di jonta. Mă un cat can mi kilometer. Ia, ia, vedem, ca limia, normal, se dete e bandvet. Ai ca dol, perdit me te, acolo, vedem, sad, dol, e ca cap dol, ca de mama e puti, nu e aia zdret. Victima Altin Leshaj ka lindur në Lezhë dhe është banues në fshatin Pulaj në Velipoj. Ai së bashku me shokën e tij që arriti të shpëtonte, peshkimin në derdhjen e punës në Velipoj e kanë patur si një mënyrë jetese dhe çdo ditë kanë dalë së bashku me varg. Sa herë moti i përkeqësuar një mënyrë të papritur i ka zënë brenda në det, duke bërë që 34 vjeçari të mos arritë të shpëtojë.